Mirë, si që premtuam, do flasim për sigurinë rrugore në Shqipëri gjatë kësaj periude të vitit, ku numri përdoruesve të rrugës sigurisht shtohet, si rrjedhoi edhe numri i aksidenteve. Sipas të dhënave të fundit nga Instat, gjatë periudës janar-maj 2024, në Shqipëri janë regjistruar 626 aksidente, me rritje prej gati 47% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Vetëm gjatë muajit maj 2024, numëroi 126 aksidente rrugore, nga cilat 167 janë të aksidentuar, përfshirë këtu të vrarë dhe të plagosur. Në krahasim me majin e një viti më parë, numri i aksidenteve është rritur me 33%. Ndërsa sa i përket 5 mujorit, në total numri të vdekurve dhe plagosurve arrin në 863 persona. Shifra këto të larta, por për të diskutuar më shumë për masat që duhet të marrë autoriteti rrugor shqiptar, por edhe vetë drejtuesit, vozitësit gjatë kësaj periudhe të vitit që të kenë siguri në rrugë, e flasim sot me Fadil Liga, ekspert i sigurisë rrugore. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Unë evidentova disa shifra për të bërë dhe një krahasim të situatës sot me situatën në të njëjtën periudhë të vitit një vit më parë. Por me sa duket kemi një rritje të aksidenteve, të plagosurve dhe fataliteteve këtë vit, 2024. Ku kemi gabuar, çfarë po bëjnë, ka abuzime, ka më shumë përdorues të rrugës? Çfarë nuk po shkon? Faktikisht, nëse do të krahasojmë numrin e aksidenteve me vitin 2023, për fillim, për 4 mujorësh në parë të vitit 2024, kjo të regoj një tendencë në rënje të numrit aksidenteve, qoftë me dëmë materiale, po qoftë edhe me humbje të jetëve të njerëzve. Mirë po, së fundmi, muajin e fundit, ashtu si shqyve përmëndet, numri aksidenteve është rritur në qoftë se do krahasojmë me të njëjtën vit të 2023-shin. Kjo ka të reguar sepse së fundmi numri i turizmit në Shqipëri ka patur një rritje galopante, ose numri përdoruesve të rrugës në Shqipëri ka patur një rritje të krahasuar me vitin 2023. Nëse do i referohet statistikave, do shikojmë që statistikave të mjeteve që qarkullojnë Shqipëri, krahasimi midis 2023 dhe 2024 ka patur një rritje shumë herë më të madhe në qoftë se do krahasojmë ndër vitet të mëparshme. Dhe kjo gjë bën që të rritet probabiliteti i shkaktimit të një aksidenti, qoftë dhe materiale, por qoftë edhe me dëmë të humbje të jetëve të njerëzve. Unë këtë gjë e kam parë në dy dimensione, e cila është shtimi i numrit të mjeteve, nëse do krahasoj me disa vite më parë, me 2023, 2022 e kështu me radhë, nëse do bëjmë një inspektim në aeroportin e Tiranës, i cili është një pikë që ka tregon çfarë po ndodh në Shqipëri, një si matë, do shikojmë që është shtuar shumë numri i dhënieve me qirat të mjeteve. Kjo tregon që ka një rritje të ndjeshme të sasisë së mjeteve që çarkullojnë rrugët tona. Por jo vetëm, duke parë edhe së fundmi që numri i turizmit ka ndikuar drejtpërdrejtë edhe në shtimin e numrit të mjeteve. Dhe kjo gjë bën që drejtuesi i mjeteve shpeshherë të rritet niveli stresit në rrugët tona që janë jo në kushtet, jo në përpjesim të drejtë me sasinë e mjeteve që çarkullojnë në Shqipëri. Dhe padyshim që edhe mosbatimi e rregullave çarkullimit në rrugë nga drejtuesi i mjeteve bën që të ndërthuren një sër mekanizma që kemi që çojmë drejt ndodhjes së një aksidenti. Fadil, kemi aksin Thuman Kashar, i cili supozohet që është ndobi të qytetarëve, lehtëson trafikun dhe në një farë mënyrë na ofron një infrastrukturë të cilën nuk e kemi patur deri më dje. Dhe nga ana tjetër është shtuar dhe tuneli i Llogaras. Çfarë sjellin në tërësi trafikut, fluksit të lëvizjes së makinave, por dhe sigurisë rrugore? Kjo është segment rrugor, Thuman Kashar është një segment rrugor që i ka munguar shumë Shqipërisë, i ka munguar shumë fluksit të mjeteve që cilët vijnë nga veriu, dhe është bërë një zgjidhje më e mirë që mund t'i bëhej aktualisht, sepse ky lloj segment rrugor është cilësuar me parametra shumë të mirë tekniko-gjometrike, është një segment rrugor i cili i vetmi në Shqipëri që shpejtësia maksimale mund të arrijë deri në 130 km/h. Nga inspektimi që unë kam kryer është një rrugë që i përmbush të gjitha kushtet teknike për të përballuar këtë lloj shpejtësie, të cilët endi pronar kanë vendosur një lëvizje vertikal. I ka dhënë një frymë, një shfrye shumë të mirë fluksit të mjeteve të cilë vinë nga veriu, sepse nëse mendoni rrugën e vjetër nga
nga fushkruja, nga Vora, nga Vora fushkruj, dhe sa shkojmë në Milot, ishte një segment rrugor ku të gjithë drejtues të mjeteve prisin një stres shumë të madh. Dhe shtimi i stresit vjen si pasojë e trafikut të rënduar. Nëse drejtues të mjeteve do të jenë gjatë gjithë kohës në trafik, ndërmarrin veprime të pasigurta, qoftë në parkalimet e gabuara, qoftë edhe me shpejtësinë mbi normat e lejuara kur ata kryejnë parkalime. Dhe këtë gjë bënin kur nuk vlerësonin fushpamin e kufizuar, sepse natyra aksidenteve që ndodhte në këtë segmentin e vjetër nga fushkruja në Milot, ishte mos rregullimi i shpejtësisë në afërsitë të kryqëzimeve, parkalimet e gabuara dhe shpesh ishte edhe nga ndërprerja fluksit të lëvizjes të mjeteve, që do thotë nëse një drejtues mjeti shkonte në parkalim, një mjet tjetër tenton të futet në fluksin e lëvizjes dhe kishin përplasje të cilët kishin qelluar edhe me humbjen e dy ose më shumë jetëve të njerëzve. Kështu që fataliteteve. Kështu që ky lloj segmenti rrugor me ka shkaktuar një numër shumë të lartë të aksidenteve me dëme materiale dhe me njerëzor ndër vite. Fatin, në fakt ajo çfarë më bëri përshtypje është ajo që ti the që është një ndërzgjedhje më të mirë që është bërë infrastrukturës autostrada Thuman Kashar. Por në qoftë se e shohim dhe e përdorim sot, ama duhet të risjell në vëmendje një situatë ndodhur disa ditë më parë ku në një gjatësi rruge prej 17 kilometrash kishte plas për autostradën Thuman Kashar, kishte një trafik të rënduar në gjatësi prej 11 kilometrash për shkak të tranit, aty ku duhet të bërë pagesa. Tani momentalisht ky shërbim është është tërhequr, pra ti nuk paguan për të përdorur rrugën, por çfarë ndodh kur të vendoset trani përsëri? Shiko, kjo është një segment ose vendose pra 11 km trafik e 17 km rrugë. Patyshim, shiko, ajo është një automatizim i cili është në provë dhe faktikisht duke qenë se qeveria vendosi që të hapte shumë shpejt për të dhënë zgjidhje trafikut, bëri që edhe nga autoriteti i cili ka bërë implementimin e këtij projekti nuk kishte në kushtet e duhura për ta mbaruar. Dhe kjo gjë bëri që të kishim një fluks të shtuar të mjeteve. Kjo gjë ndodh jo vetëm në Shqipëri, në gjithë botën. Sipas eksperiencave të mia kam parë që ka një fluks trafiku pranë trarëve ku bëhet pagesa për qytetarët, por që kjo gjë vlen edhe për faktin sepse shpeshherë po të shikojmë edhe të semaforët në rrugët urbane, qytetarët thonë që pse është menduar të vendoset një semafor këtu sepse ne nuk ka shumë mjete si të ndërpresin rrugën, por kjo është edhe një mekanizëm për komandimin e trafikut, që do thotë në këtë lloj rrugësh autostradës, kemi një segment rrugor gati 10 km ose 15 km, vendoset trari dhe kjo bën që pjesa tjetër të marrë frymë nga trafiku dhe kur të shkojë gjithë mjetet të cilët do shkojnë tek te rruga interurbane e Laçit ose Milot, siç është nga Thumana deri të shkon Milot, imagjino sasia e mjeteve që është me dimensione më të mëdha, ngushtohet kjo rruga, imagjino çfarë fluksi do krijonin. Dhe kjo është mendohet edhe si një mekanizëm që të bëj lehtësimin për mjetet për rrugën që do kalojnë nga Thumana deri ska shkon në Milot. Kështu që besoj teknologjia, ti vestojnë teknologji, një menaxhim më i mirë nuk do ketë më këtë lloj probleme. Është qartë. Edhe unë do bëja vetëm një thirrje për këtë lloj segment rrugor, që enti pronar përpara sa ta marrë ndërzim, të kërkoj kompanisë e cilë ka bërë implementimin, rrëthimin e gjithë autostradës, sepse nuk e kam baruar akoma, të mendoj edhe për gjithë këmbësore, sepse kjo është një zonë ku ka kaluar autostrada, është një zonë bujësore, dhe shpesherë këmbësorët ku e ndërprerin e fluksit lëvizjeve, ose duhet që kalojnë autostradën me këmbë nga një krajnë kraun tjetër, të bëjnë në sa më shumë të bëjnë një studim të mirë fillt për të vendosur mbikalime për këmbësorët. E vetëm kjo është vetëm ajo gjë që mendoj se ka implikime aktualisht. Për të lehtësuar jetën edhe të atyre që. Po padyshim, sepse ata nuk e kanë menduar që mund të kishte një rrugë dhe një rrezik shumë të madhe në këtë zonë. Kështu që kompania që cila ka bërë implementimin duhet mendoj diçka më mirë për këmbësorët. Po. Edhe çfarë mund të themi për dronët të cilët vendosin gjoba dhe vrojtojnë bregdetin? Një mënyrë e mirë kjo për të rritur ndërgjegjësimin edhe për të siguruar në këtë rast një mungesë të kësaj sjelljes të nxituar për të parakaluar dhe për të shpëtuar trafikut.
Faktikisht dronët e Dukus janë quajtur nga policia e shtetit. Këta dronë thjesht bëjnë ose shikojnë zonat të cilat kanë nuk mund të konstatohen nga policia rrugore. Dronët janë një mekanizëm i mirë, do e quaja, por nuk është i mjaftueshëm, sepse një dron mund të rrijë gjysmëorë në ajër me një bateri, kaq që mund të bëjë policia. Por nuk mund të vijë siguria rrugore vetëm për një gjysmëorë që mund të bëjë inspektimet. Policia rrugore duhet të konstatojë zonat të cilat janë në ullët zeza dhe kanë një probabilitet për shkaktimin e një aksidenti. Që do thot, mund të kemi segment rrugore që policia shteti nuk mund të ketë një patrull statike që të bëjmë mbarvajtjen e segmentit rrugor. Në këtë kushtesh, me një dronin të cilë e ka më të letë për të konstatuar përdorues të rrugës të cilët mund të... Dhe qëfar ndodhë me ta përdorues që kapen nga droni? Zakonisht droni konstaton të drejtues të mjetet të cilët kryen manor prakalimit të gabuar. Dhe për këtë manor prakalimit gabuar, merët mas administrative, por ka që mund të bëjë droni, nuk mund të vendosi masa administrative automatikisht, thjesht është një pajisje cilë bën konstatimin e mjeteve që nuk mund t'i kapë syri një punonjës policie. Mirë po, kjo mund të vijë për një kohë shumë vogël. Imagjino një dron mund të rri gjysmëore, ose mund të rri 10 minuta, ndrojnë bateri një orë, po qojnë maksimalisht. Po, a do mjaftoj kjo për mbarvajtjen e trafikut? Unë do sugjeroj gjë tjetër, një mekanizm tjetër, të bëhet patrullimi me motora, siç bëhet në vendet e Bashkimit Evropian ose në zonat bregdetare, ku kemi një shtim të fluksit të mjeteve. Të bëhet patrullimi me motora, sepse policia rrugore e di shumë mirë ku ka një llat zeza. E di që natyra e aksidenteve që ndodh në një segment rrugor nga A në B ose po flasim nga bypassi në Vlorës, e di që ky lloj segmenti rrugor mundësia për shkaktimin e një aksidenti është fal parakalimeve të gabuara. Dhe i vetmi mekanizëm që mund të bëjë një ndërgjegjësi më të mirë është patrullimi me motora, sepse nëse do bëhet patrullimi me mjete është nuk mund të penetroj mjeti i policisë rrugore sa mirë që mund të penetroj edhe policia. Për vetë kësaj, do ndihet edhe prezenca e punonjësve të policisë dhe turistët, jo vetëm që do ndihen të sigurt, sepse prezenca policisë të falë siguri, por do bëjë që nuk do kryejmë manore ose kundravajtje në kundërshtim me kodin rrugor. Dhe kjo gjë do jepte diçka, do jepte zgjidhje më të mirë, mendoj, sesa droni. Droni mund të përdoret, padyshim është një mekanizëm, por nuk është vendimtar në kohën e pikut të trafikut. Pëthat mirë, edukues në rolin e tyre më shumë sesa. Po për çfarë mund të themi për alkolin, sepse ajo çka është vënë re gjithashtu nga policia e shtetit me Tiranën, me kryeqytetin tonë që pas mesnatë kthehet ndonjëherë edhe në pistë garash. Tirana... Por e dim që Tirana nuk është vetëm shtëpia e atyre që jetojnë në qytet, por e turistëve tashmë. Unë do quaja Tirana, menaxhimi që i bëhet Tiranës është ajka nëse do e krahasojmë me gjithë rrethet e tjera. Padyshim, Tirana ka një shtim të lartë fluksit të mjeteve, por kërkohet një menaxhim më i fortë, por mendoj se në krahasim të gjitha rrethet, Tirana ka menaxhim të mirë. Është më mirë menaxhuar. Është më mirë menaxhuar në aspektin e sigurisë rrugore, në aspektin e menaxhimit të trafikut. Kjo duhet të jetë natyrale, duke llogaritur edhe numrin e popullsisë. Vëmendja. Punonjësit e policisë janë më të përgatitur. Kjo është e drejta, do të thënë, siç un kam konstatuar, ditë i japin zgjidhje, kanë raste, imagjino, në përrethe nëse do krahasojmë Vlorën apo Gjirokastrën me Tiranën, do shikojmë që një punonjës policie nuk ka atë eksperiencën e durë në trafik, siç mund ta ketë punonjësi i policisë. Sepse ndoshta edhe nuk është ballafaquar ndër vit. Po padyshim, në eksperiencën e tij dhe karrierën. Tirana, me sa un kam parë, do të thonë, në pjesën e trafikut. Zona e bulevardit të ri ka qenë shqetësuese për imagjino. Tirana është shtuar shumë së fundi, imagjino lagjet e reja, flasim për lagjën Yzberisht, Astir, kino studion, po sipër është pjesa e Tegut, të cilë janë lagje të reja me një numër të lartë të banorëve. Freskun. Dhe imagjino Tiranës shumë kaotike. Dhe në ndjenjën time, numri punonjësve të policisë ka qenë i njëjtë si para 5 viteve, si para 7 viteve edhe aktualisht. Dhe imagjino qëfar menagjimi për bëhet, imagjino qëfar menagjimi për bëhet, ku punojnës policisë janë shpesher të dislokuar, dinamik, duke e krye një punë shumë të mirë, besoj. Gjithësit, trafiku i Tiranës është i llahtarshëm, për ndoshta
korrespondon atë gjeometria rrugës të Tiranës. Me atë që Tirana është tani më një metropol në bërje, kështu që. Gjeometritë e rrugës në Tiranë nuk mjaftojnë për sasinë e mjeteve që çarkullojnë këtu. Dhe kjo imagjinohet ne kemi trafik edhe në vendet e Bashkimit Evropian në orë të saktuara, kështu që mendoj se Tirana nuk do ketë më zgjidhje fal menaxhimit. Menaxhimi po i bëhet në maksimum, mendoj. Por e vetme gjë që mund të shfryjë Tirana është vendosja e trenave, tramvajve, më kupton, metrove. Vetëm kjo mund të japë zgjidhje. Nuk i jep asnjë lloj zgjidhje. Ma gjithë bësh nuk rregullohet më Tirana. Kështu që vetëm kjo vjetër edhe në rrugën Tiran-Durrës që është pyer në arterie të bllokuar. Ne flasim për qytetin e Tiranës, imagjino Tiran-Durrësi që nëse do të bëjnë krahasime 5 vite më parë mund të çarkullonin lirishëm dhe aktualisht po kthehet në një trafik të rënduar ditë pas dite. Dhe kjo është ajo çka ne diskutuam pak parë, shtimi i numrit të mjeteve në zonat siç është Tiran-Durrësi, që janë zonat me fluks të lartë mjetesh. Dhe teksa jemi tek rruga e Tiran-Durrës, do duhet të aplikohej ndoshta një transformim i këtij segmenti rrugor interurbane kryesore, beso se quhet, nuk i përmbush kriteret për çrënie autostrad, apo ndoshta duhet investuar në rrugën alternative, në rrugën e ndroshit për të krijuar lehtësi për të shkuar në Bregdet, sepse nëse nisesh të shtunën ose dielën për të shkuar në Bregdet, cilado qoftëra që ti nisesh, bllokosh që në dogan. Është e vërtetë kjo. Unë do kam sigjuruar edhe më parë që jo vetëm që fluksi i mjeteve të ndryshohet destinacion, siç është rasti i transportit publik, i cili terminali Veriut dhe Jugut është në të njëjtën pikë në hyrje të Kamzës dhe duhet të ndryshoj destinacionin, si për shembull terminali i Jugut të shkoj në dalet kombinatit, mund ku ta shkoj të arsyeshme. Junglindjen e kemi tashmë të pozicionuar larg. Junglindja është pozicionuar larg qytetit sepse shpeshherë në këtë lloj segment rrugor nga Tirana, nga Durrësi për në Tiranë, transporti publik zihet kursia krau djath dhe do i jepë një mundësi më të mirë nëse terminali i Jugut do shkonte në të dalë të kombinatit, të rregullosh segmentin rrugor i cili është rruga e vjetër nga kombinati në Plepa, dhe qytetarët kishin mundësi zgjedhje. Aktualisht nuk kanë mundësi zgjedhje sepse ky lloj segmenti rrugor është i prishur, është në kushte shumë të këqija teknike dhe të gjithë përdorues të rrugës kanë të vetën mundësi, e cila është rruga ose rruga interurbane kryesore e Tiran-Durrës. Ky lloj segmenti rrugor nuk është se do shumë investim, thjesht do një ndryshim tapeti, sepse është rruga pothuajse gati, ndryshim tapeti dhe nëse disa segmenta të vogla, të cilët mund të kërkojë një rikonstruksion total. Po flasim pastaj për terminalin e autobusëve të Veriut, që është një katrakure për të. Edhe kjo do një zgjidhje. Është në fakt një parking i madh. Do një zgjidhje. Parkohen autobusët dhe edhe kjo do një zgjidhje, mendoj se edhe ky terminal të shkojë në Kamzë, në hyrje të Kamzës, ku do mendoj endi pronar, por duhet të siguroj gjithë qytetarëve transporti publik. Pra, të gjitha këto zhvendosen. Si do shkojnë në këtë terminal? Po si do shkojnë dhe si do kthehen në Tiranë, më kupton, sepse është ky është një problem shumë i madh. Vërtet është menduar për Juklindjen, e cila ka shkuar pranë tregut, por kanë menduar transporti publik, domethënë që është janë pjesat e autobusëve ose urbanëve. Të njëjtën gjë duhet të mendojnë sepse neve flasim se s'do na keq kuptojnë qytetarët që të vendosim në Kamës gjithë veriun ose gjithë ujin ta vendosim kombinat. Por përpara se të bësh vendosja do të mendohet transporti publik. Pa dilin një e fundit se mua nuk më deli nati me trarin e autostradës Tuman Kashar, në qoftë se teknologjia do përfshihej më shumë, pavarësisht se kemi ndoshta breza dhe përdorues të rrugës që nuk e njohim mirë teknologjinë, por ta bënim si që kanë vendet e Bashkimit Evropian, ku ti nuk ndalesh në një vend të caktuar për të bërë pagesën, por pagesa bëhet automatike përmes një kodi QR në xhamin e makinës dhe trau me një herë hapet. Ndoshta do bëhet më thjeshtë, do lehtësonte atë trafikun që do krijohet në momentin që do vendoset edhe një herë tarifë. Jemi në fazë tranzicioni. Jemi në fazë që ne tani po aplikojmë në Shqipëri dhe duhet pak kohë. Si çdo lloj teknologjie tjetër, ne krahasojmë direkt me një vend i cili këtë lloj teknologjie ka futur sot e 50 vjet më parë. Ndërsa neve aktualisht tani po fillon implementimi, duhet kohë. Padyshim që do bëhet një zgjidhje e tillë, por duhet kohë. Imagjino
Ne, në pjesën flasim nga pjesën e Kukësit, rruga Kukës Milot, e cila ka një pagesë. Dhe kjo gjë, a keni parë ju trafik pranë në këtij litrari i cili është në afërsitë e Kukësit? S'kemi parë aty. Nuk kemi parë sepse edhe përdoruesit e rrugës të kësaj rruge janë më të ulët në numër. Padyshim. Jo, kemi edhe gjatë verës, mbi kështu rritet fluksi i mjeteve, por që ja kanë marrë dorës, janë mësuar, din ku kanë atë problem, ndërsa kjo është në fazë prove. Kështu që unë, si që dhe ju jeni kritikë edhe unë do isha shumë herë më kritikë, por që mendoj se çdo gjë e re duhet të dhënë pak kohë për të treguar atë çka është. Për të adaptuar. Është qartë, patjetër, faleminderit shumë për kohën. Urojmë një verë të mbar. Mirë, dalim te këmbimi valutor për ditën e sotme me Sablin dhe Shitën, monedhat kryesore ndërkombëtare në raport me monedhën vendas së lekun për ditën e sotme. Dollari amerikan mblihet me 91.7 lek dhe shitet me 92.6 lek. Euroja mblihet me 99.9 lek dhe shitet me 100.5 lek. Franga zviceriane blihet me 102.1 lek dhe shitet me 103.1 lek, ndërsa poundi britanik blihet me 118.6 lek dhe shitet me 119.6 lek. Meqense është periudhë remitancash, hidhni një sy grafikut për kuptuar nëse sot është një ditë e mirë për të bërë këtë këmbim. Mirë, shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi në studio, do flasim për politikë.